është dhe lista e vendimeve të qeverisë të miratuara. Nuk ka ende një raport paraprak të dëmeve përfundimtar. Një grup pune i përbashkët i uni me Bashkimin Evropian, Bankën Botërore dhe Kombet e Bashkuara është duke punuar. Raporti i parë paraprak synohet paraqitet në 16 dhjetor, por edhe nga çfarë na u tha nga të gjithë partnerët e përfshirë drejt për drejt, raportet post-katastrofë janë raportet që kërkojnë kohë. Kështu që do të ketë një raport paraprak, do të ketë një raport të dytë dhe pastaj do të ketë një raport final. Besojmë në fund të muajit janar. Ky është objektivi për t'i hapur rrugë konferencës donatorëve.